jest. Siedzite. Un e i cu vreme rogna te dhe pik. A shku gjo dhe? Un e zot nimen, a dhe e siri. Ku ishe ti? Un e të të lyp. Shkove për bati e pava, e qërë anë të rrë dhe zot nimen e shku. Personi që gjujti me bicikleta? Un nuk e njofë. Nuk kam dërim që se njëf se kanë njëf, e kanë po të në gjërë. A po që në shumë tok i plakosën aja të ishtrim? 10 minuta, 10 minutët. Sa shkëvoni, sa shë njëm, mi jep një njëm, eri politi rëgur, edhe i za njëmi në... Qëfar gjanë një duke? Në së të më ke kishtë problemi, tu e kishtë plakër, kretja plakër, gjakë shumë. A po kanë kanë duke të përzim? Kam, ka i prija tje vrep, a futi të në qoshë edhe nuk di më fort. Për zote. Besoni? Ishe qila njime në parë? Pa. Une. Kërkur që këdha, e pove që ishte adhën e një mungo. Falem nërës.